Hyrje. Ministra e Kulturës i jep 492 milion lek firmës belge ku punon vajza e zonjës Linda Rama. Por kjo s'kishte të bënte me replikën. Duhet i them para folësit se si çdo fjalë që nxjerr nga goja, edhe ato që tha, gjykata i ka dënuar për shpifje. Shpifje dhe vetëm shpifje. Dhe i bindur t'jesh se çdo gjë që të thuash këtu do dënohesh siç e dënuat gjersot për shpifje. Spari, së dyti, kam urua Kosovën pardh këtu për pavarësinë. Nuk e uroj këtu në parlament me ju, sepse ju nuk votuat ligjin për genocidin sërbë në Kosovë. Në një akt të shëmtuar, antikomtar, ju nuk ishte të gjithë, po ishte parlamenti i këtyre, këta ishin të tjertë, se mund të ketë deputet të ri që thotë, çfarë po thotë ky. Por këtu ligji për genocidin sërbë në Kosovë nuk u votuat. Nuk mund të uroj me ju, sepse kreu i juaj është një vasal i Vučićit, që lobon për Vučićin në Shtetet Bashkuara dhe sulmon Sali Berishën. Të lutëm një minutë, tani jemi sulmon Sali Berishën. Asgjë nuk të shton nga lidhje që ke me krimin. I kam denancuar dhe do të denancoj, por e kam një lajmë shumë të veçantë sot. Shumë të veçantë. Mësojeni pak. Si pas raportimeve të medjave dhe agjensive të ndryshme të zbatimit, si të medjave agjensi të ndryshme të zbatimit të ligjit, Italisë, Francës, Gjermanisë, Belgjikës, Hollandës, Britanisë madhe, rezulton se janë identifikuar lidhje të shumë të atë krimit organizuar shqiptar me zyrtar të shtetit shqiptar, ministra, drejtor, gjyqtar, prokuror, punojës policie. Këto të dhëna gjinën aktualisht pran agjensive të këtyre vendeve. Mbaroi koha e replikës. Një ndim të veçantë, kam dhe një mirë njohje. Një ndim të veçantë. Mbaroi koha, zoti Berisha uluni, mbaroi koha e replikës. Mbaroi koha, ke dal jashtë komplet replikës. Po bën diskutim, ju lutem. Berisha, ulu, nuk po dëgjojni, kështu që mos vijoni. E morët edhe një minutë kohë, më shumë se sa kishit replika. Fjala për zonjën Spiropali për replikë.